Do duje të mos e kisha kaluar kur ku fjojn ilegalisht në Britaninë e madhe. Janë fjallet e një të riu i cilin e një intervist për Britanike në BBC, rëfen se u kishte dhenë trafikantve kurd 3500 pound për një vend në gomonen që e qojnë në shtetin ishull. Artani, si që shuan media duke saktësuar se kuj nuk është e mërti i vërtet, thotë se parati kishte marë borç nga familjarë dhe mishë, duke e përshkruar u si një tortur dhe të meshtësisht të frikshëm, a ju bënë thirje të tjerve të mos e ndërmari një hap të tjilë. Ishe një të meri pa i me gjinuashëm, e the me siguri, mos gjithin gomonen. Nëse ka një mënyrë të lishme për të hyrë me vizë, atë e rikni, por ju the mos e mendoni kur të uthoni me gomone. A i rëfen mëtej se trafikant të të armatosur me thika dhe pistoleta, por pavarësisht kërcenimeve arriti të filmonte pak sekonda nga udhëtimi të merit. Ata në kërcenonin vazhdimisht, duke në thënë të mos filmoni me astë pinin cigare, pas pasi drita do të tregon dhe vendodhjen ton. Uthimi për mes kanalit ishe tortur, ishe shumë fëtot, me dalë të jetë frikshme. Si që rëfen, policia franceze kishte kishtë shëqëruar gomonën e tyre në ujrat britanik, ku ishte sinjalizuar policia vendase. Autoritetet britanike i pritë në breg duke i shëqëruar më pas në qendrën e strehimit të Manston në Kent, ku mira e emigrant po qëndroj në pritit e shqyrtimit të kërkesave për azil, por ndryshe nga emigrantët e tjera rëtanit nuk ju deshtë të pristë shumë, me të treguar se ishte emigrant ekonomik, autoritetet e rikësue në Shqipëri që ditën tjetër.